Rjeti i grave të Kosovës është një organizat me bazë në antarësi. Ne i kemi 144, ose mbi 144, tash nuk po e kam numrin e sakë, sepse në fillim vitve që janë antarë, është rritë kjo numër i antareve, po i kemi këto antare të cilat janë të shtrira gjithandej Kosovës dhe përfaqësojnë të gjitha gratë që jetojnë në Kosovë, pa marë parasysh prej ardhjen e tyre etnike, besimin e tyre, orientimin seksual, do të thotë rjeti është i hapur të përfaqësoj interesat e të gjitha grave dhe vajzave që jetojnë në Kosovë. Dhe ky është edhe misioni ynë që ta bëjmë një shoqëri ku gratë dhe burrat janë të barabartë në të gjitha sferat e jetës. Së bashku me këto antare, ne e hartojmë një strategji, e cila kryesisht është 4-vjeçare. Momentalisht jemi të e zbatu strategjin e cila është për periudhën 2023-2026. Kjo strategji i ka shtyllat e veta, në bazë të cilave edhe ne veprojmë, pra shtyllat programatike. Një prej këtyre shtyllave është edhe sundimi i ligjit, një prej këtyre shtyllave është fuqizimi ekonomik i grave, është edukimi me qëllim të transformimit të normave dhe stereotipeve gjinore, dhe programi të cilin unë përfaqësoj, programi kundër dhunës me baza gjinore. Ndërsa si nën tema e kemi edhe ambientin, sepse neve na intereson shumë të kemi edhe një ambient i cili na mbron të gjithë qytetarët dhe qytetarët e Kosovës, dhe kemi edhe tema tjera të cilat ndërlidhen, siç janë çështja në shëndetësi dhe feminizmi në kuptimin më të gjerë të fjalës, në mënyrë që sa më shumë ta promovojmë lëvizjen feministe dhe të inkurajojmë sa më shumë qytetarë dhe qytetare të bashkangjiten lëvizjes son feministe. Lëvizja jon feministe, pra e po e cek edhe një herë, sepse edhe kjo shpesh po keq interpretohet, është vetëm thirrje për barazim mes grave dhe burrave.